Nëse flasim për regjisor mashkull, nuk ka njerëz që nuk e njeh në gjithë Shqipërinë Petri Bozon. Pikërisht atë kemi të ftuar në rubrikën jashtë profesionit në ditën e sotme të dashur miq. Petri mban firmën ose më mirë është producenti i tre eventeve shumë të mëdha, është Miss Shqipëria, Netët e klipit dhe eventi ndërkombëtar Miss Globi. Ka vite që e bën këtë. Por sot, siç e dini nga rubrika jashtë profesionit, nuk do flasim për karrierën e Petrit, do të flasim për Petrin, një profil personal të tij. Petri, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, edhe duket sikur jam akoma në punë, gjithsesi është në periudhë fushimesh. Se kam. Ne që jemi tek fushime. 272.000 kujtime te kjo studio. E di, ti je një legjendë e radio televizionit shqiptar, Petri, edhe un kam pasur kënaqësinë që këtu të kemi bërë Netët e klipit bashkë, po nuk flasim dot për karrierën sot, do flasim për ty. Më trego pak për pushimet këtë vit. Pushimet janë nga që kemi periudha standarde të organizimit të eventeve, qoftë kë festivali klipit, qoftë Miss Shqipëria që ndodh gjithmonë pothuajse në të njëjtën periudhë. Festivali klipit është në pranverë dhe Missi në fund pranverë, fillim verë. Detyrimisht që arrim të programojmë mirë lëvizjet me raportin e pandemisë është çik më e kufizuar ka qenë aventura, sepse çdo shtet ka përcaktimet e veta të hyrjes shtetasve të huaj. Kështu që do kemi gjetur module të shkojmë në ato vende që mos na grisin shumë edhe me burokracira dhe të rrëshkasim lehtë edhe të shkojmë prapë bëjmë atë dëshirën që kemi. Keni qëndruar këtu në Ballkan këtë po, ditë? Jemi do bëjmë një javë pushimesh në Maldzi, pastaj do shkojmë pak në Kalkidiki, pastaj pak në Korfuz edhe kështu me radhë. Po mirë, Greqi edhe Malizi. Po super. Po. Plazh. Nesër, plazhi mund të bëhet gjithandej, por raporti se ku qëmton dhe çfarë gjuan për të bërë plazh, para ajo gjë specifike. Çfarë gjuan? Gjë specifike që ka vendodhja e shtëpisë ose e studios ose apartamenti, se unë nuk preferoj hotelet, i kam të merr këto hotelet me nga 200.000 njerëz që shkojnë të gjithë si baktia hanë në njërin orar, dalin si baktia prapë në plazh. Funë po. Shumë bukur, merr një apartament. E dua çika të privatësinë, edhe. Gatuan ti Petri? Ja, nuk e preferoj. Kam gjithë jetën kam super kuzhinjer Alden, kështu që nuk më ka qelluar ndonjëherë që të përballem me vështirësinë të gatuarit. Edhe në zbor kur ishim në Institut të Arteve, kishim bolin që gatuante breshkat që i kapnim neve. Edhe groshë edhe kështu më thet thashë një tjetër, në i pat që vrisim elastike. Petri mirë që më dole tek breshkat, unë di që ti ke një ke qef i riqët. I riqët e detit, po. E ke si pasion këtë. Ke qef ti kapësh. Dgjoj, i riqët. Do shkonim i kap. Po, po, gjej gjithmonë plazhi që ka shumë iriqa. Edhe aty ku për shembull që mund të qelloj fatkeqësia që s'ka, do marr një varkë dhe do gjej ku janë iriqat edhe do të gjej. E kam kurrë të përvicme çështjen e vezëve të iriqit. Që prej vite sepse është trashëguar. Ka një sekret gatimi tyra apo jo? Jo, s'ka, vetëm hajnë krudo. Wow. S'ka lidhje gatimi i iriqit detit. Nuk i hedh as limon as krip asgjë? Asgjë, vetëm limon edhe futi kullufiti. Super. Sepse është ka një sasi të konsiderueshme potasiumi veza e iriqit që bën shumë mirë për trurin, edhe për syrin, kështu që edhe për ca gjëra të tjera pastaj, që s'po i themi. Kështu që me ato vezë të iriqit në afrodiziak. Po, ka vurdisem një pjesë të mirë të ditës sepse është dhe gjimnastik, se arrin në ujë duke i kërkuar. Pastaj mblet, pastaj ka një specifik tjetër. Ne kemi pushimet Petri, po, një, në kërkim të iriqave detit. Ja një sekret që nuk e dini njerëzit për ty. Një nga. Një tjetër sekret i jetës tënde është harmonia që kanë çift. Nuk është sekret, sepse të gjithë që u njohin e din se sa mirë shkon ju dhe po si e keni gjetur këtë harmoninë Petri? Po duke qenë të dy studentë regjizore, duke marrë bashkë, ne jemi sa vite njohim keni me Aldën? Prit të kujtohem. 87. Nga 87-a një. 2000, 2021. Po pra, janë një 34 vjetë. 34 vjetë. Po. Njoje. Po, edhe 31 vite të martuara. 31 vite të martuara. Po. Ju ka bekuar zoti me dy fëmijë, me Frankin edhe me Enin. Edhe me një mbes dhe një nip. Po, e di që jeni edhe gjyshër. Tani, sekreti i harmonisë tuaj është fakti që keni pranuar njëri tjetrin për atë që jeni, apo puna bashkë, si funksionon, Petri, se ju jeni gjithë kohës bashkë, për shumë çifte nuk funksionon kështu. Po varet si e perceptojnë jetën njërë, se çështja është njeriu i ndanë ca gjëra që në fillim, bie një marrëveshje paraprake që në fillim, pastaj jeta ka të papriturat e veta sa dush, po në qoftë se ekziston një sens tolerancë ndërmjetëm, edhe
dhe duke qenë të të njëjti profesion, mbase kjo është ajo se unë se ditë, se kuptoj do të të lloj formule, çka ka formulë, s'ka formulë. Formula është që je gjithkohon në punë. Do flasësh për punën? Do flasësh për punën, do zihesh për punën, sigurisht që zihemi. Jemi zënë edhe më herët kur ishte i madh gjallë, sepse kishim një përplasje tre elementesh, ai duke qenë producent ekzekutiv i kinemas edhe ne me televizionin, gjithmonë kishim debate në shtëpi, po. Në një farë mënyre, ky lloj debati bëhet konstruktiv, pastaj dhe ndihmon në raportin e zhvillimit tënd, zhvillimit përbashkët, në eventet që kemi bërë, kështu që mendoj që kjo është një formulë zgjidhje. Tu ishe në foto, ishe me Egin, pa, edhe me Noarën, me mbesën tënde të parë. Atë ku është Petri me të dy niprit, pra me Noarën edhe me Priamin. Pa. Ja, këtu ku jemi. Tani, Petri, së pari do ma nisësh pak me lidhjen me Egin, dhe më dhe ka qënë dashuria par, fëmija par, çfarë ndjesie e ke pasur kur erdhi një Egin? E para njëherë ishim shumë tri, se unë isha 25 vjeç kur ka lindur Egi dhe Alda 22, imagino sa tri. Edhe Egi erdhi në periudhë të vështirë të Shqipërisë, erdhi në jetë në 4 korik të 90-s. Ne u martuam në 28 janar të 90-s. I dasëm fantastike, e bëm një nga mencat e studentës, se s'kisha as lokale atëre. Dhe po kishte një raport që nuk ekziston më sot, kam përshtypjen. Njerëzit ishin shumë sinqertë, edhe shumë të hapur, ishin shoqëri shumë e hapur. Duke qenë se vinim nga vite vuajtjesh, këto eventet e pakta dasma të këtij lloj karakteri që pjesa më e madhe e të ftuarve ishin kolegët tanë, ishin studentë ose sapo kishin mbaruar akademinë. Gjysma i prezantoi babit edhe ti më mëje Xhaxhitoti, kjo është nusja, Xhaxhitoti, kjo është nusja. Më tha mu babi në fund kur i futëm gjithë brenda. Bravo, të qoftë aty, paske qenë i fundi. Ja babi, thash, unë jam i pari, këta janë gjithë me dashnorë, thash, nesër i lënë të drutë këto. Kështu që i thoni nuk prezantoheshin me nusja. Po paska qenë argëtuese dasma. Po, dasma ka qenë shumë e bukur. Paska qenë me shumë shoqëri. Kështu që Egi lindi në 4 korik të 90-s, ka qenë periudhë e vështirë, viti parë, viti dytë, pastaj filluam të kishim një lloj balancë. Unë lëvizja shpesh në atë kohë në Itali, merresha paralelisht se rroga e institucionit ishte aq e vogël sa të dilte për të jetuar. Kështu që detyrimisht do bëj një punë të dytë, po. Bëja një punë të dytë, shkoja merja makina në Itali, ishisja këtej. Po. Se më jepet shumë për makina. Po, viti parë ka qenë i vështirë, normal, ndryshim i madh, nga single, po, martesë, direkte me fëmijë. Po. Kishit ndime, shumë. Ndime pa parë kanë qenë pasaj prindrit edhe të mitë edhe të Aldës, sidomos mama e Aldës, Leonora, zysh Nora, që ka qenë zysh e famshme të shkollës Kosova. Edhe, po, ajo ka qenë arma kryesore si thushë suportit në një periudhë shumë të vështirë dhe lulja, sigurisht në shtëpisë, jetonim me tollin me lulja. Pastaj, gradualisht fillum të zhvilloheshim me eventet, kështu që detyrimisht ishim pothuajse një pjesë të mirë të kohës larg shtëpisë. Edhe nuk e kemi ndjerë shumë atë Alda më tepër, po unë pak më pak raportin e rritjes Egit. Kishim ndihmë shumë të mirë ca miq italian, sepse atëherë nuk ekzistonte as Pampers, as dreqja, as shejtani, të gjitha facilitetet që janë sot. Na ju erdhën juve nga Italia. Po na vinin, po. Kështu që kishim ca që nga rritur me Pampers. Po, po pastaj Frenki. Po Frenki pastaj erdhi në prap një vit shumë vështirë. Të dy lindjet e fëmijëve kanë qenë në periudha shumë të mërshme. Egi në 90-ën, Frenki mas luftës 97-ës, imagjino, katastrofë, në janar të 98-ës, kështu që ndërkohë ne merreshim me Miss Shqipërinë e parë, të ati viti që e filluam në dhjetor të 97-ës dhe e finalizum në 9 mars të 98-ës. Kështu që edhe Frenki, pjesën e parë të fëmijërisë vetë, kemi kaluar prapë me i qikë vështirësi, sa u stabilizu në gjëran. Ka patur momentet vështira në karrierën tënde, Petri? Sa të dush? Një që e mban mend. Po, ti e di dhe gjithë e din kush merret me televizion, se sa i duket i lehtë kur e shef në ekranin, ose sa i vështirë është prodhosh atë gjendje, se sa shkopinë në rrota montazh gjatë rrugës, kjo është e pashmangshme. Ne të gjithë duhet ta kemi provu, kam përshtypjen. Ne kemi pas vështirësi, sepse që të bëj emrin në një periudhë kur ishim akoma shumë të ri, në një televizion, se ishte vetëm RTS-ja, nuk ishte ekrane private akoma, edhe detyrimisht duhet bëhet diçka shumë të fortë, shumë të realizuar që të arrije të mbuloje pak skepticizmin e më të mëdhejve se ne, që ta
pranonin që po vjen një lloj fryme. Se tash i ka ndryshuar shumë gjërat, sepse tash ti s'ke nuk gjen vend në një ekran, shkon te ekrani tjetër. Atë dëshirë që ke realizonte tjetri dhe e nxjerr kokën në një farë mënyrë, po kur ishte vetëm një ekran, ka qenë shumë e vështirë. Kështu që kemi pas vështirësi, kemi unë besoj që raporti kryesor që ne kemi kaluar këto vështirësi ka qenë raporti se punonim të dy me Alden, pra suportonim njëri tjetrin. Edhe ky lloj suporti pastaj kthej një energji pozitive që sado si thosh kthesa të forta të kishe ose të papritura ti kaloje, edhe ta çoje drejt finalizimit atë qëllim që ke. Edhe ajo që unë e kam edhe Alda gjithashtu është kur e fiksojmë kokë një gjë do bëhet ose nuk tha kthim mbrapa, kështu që Alda që të njeh mirë apo njerëzit që të njohin mirë. Një epitet që do të vinin ty ato. Një mbi. Disa më thonë Peter Pan, por nuk e di sa e vërtet është. Nuk duke kam, se. Nuk e di që epiteti. Nëna i shoku më thoshte Goni Strazovaci. Ha, mirë, Strazovaci. Se s'li aty kur pash, kënë atë ko. Nuk e di që epiteti. Epiteti është ti që... Energjik? Pa tjetër që e po, edhe pak aventurier, po. Kështu që se më pëlqen aventurat, më pëlqen papritur, më pëlqen të riskoj, të provoj, kështu që me siguri. Shkopin Ndërrota, ma dojgje si pyetje, e the që ka Shkopin Ndërrota kjo bota e medias. Po miqë të vërtet, se ti ke shumë miqë, po miqë të vërtet, shokët e vërtet, kush janë? Dijon, ne kemi rojtë një shoqëri të rallë me shokë që kanë qënë në shkollën filore, si që është për shumë mjeku Mikel Nakuqi ose Arjan Hargji, që janë të dy mjekë shumë të njohër sot, njëri në fushën e epidemiologjisë dhe tjetër në fushën e smundjeve të lëkurës. Më dhe shoqëria e fëmijërisë është ajo që kam bjetuar. Po, jo, është shforcuar në vite me raportet ndryshme. Zakonisht me miqtë dhe shokët më të rallë, do më thënë që kam akoma misi dhe ruajmë sot e këtu e 30 e ca vjetë që në 83-in kur kemi qenë në Politekniku, është Arben Plumbi që është sot deputet i Parti Socialiste dhe Adrian Doqi që ka qenë volejbolisti famshëm i Kombëtares, i Dinamos, e tjerë e tjerë. Me këta dy shokë, ne vazhdojmë të kemi një raport gjatë afrimiteti, tashi qikë më pak, sepse se cili ka raportet e vetat e jetës. Gjithë më më puqemi për festa e për gëzime, për gjithë shka, du me thënë. Pas ta janë raportet e punës që gjithë më nga lidhur me quna operatore, regjizore, tjere, tjere, pra që vazhdojmë t'i kemi raportet shëqërore edhe misore. Jo, ju shquen e për mardhënje t'jash dhe konsë me njerëzora. Shë, po se... Të dy bashkë. Se qa do mashmen në fund fare nga kjo dy një likë, themine. Që u prisha me njerëzit? Po, raportet është... Më mirë tolerantë. Mos u prish, bëjt mirë, flit mirë, sa do që tjere mund mendojnë keqë. Kesh sa më shumë miqë, po. Po, edhe kur kje i mërzitur busqesh, pse duke qenë ti i mërzitur për para tjetërit, i shton dëshiren e gjelozis ati tjetërit, o të sa mirë që ka mërzit kjo. Kështu që bëjt kundër të mu. Tetri po për ndjesin e të qënurit gjysh. Qëfar ndjesi e ke pasu kur lindi për e parë? Unë s'po morë vesh kur u bona babë, kur u bona gjysh. Nuk i ke përjetuar shumë fuqishëm. Nuk jam gjysh normal, jam. Nuk i gjysh normal. Ta shti më merë mali shumë për këtë dvoglin, për Priamin, edhe për Narën, sigurisht. Ta shi këto pushimet që i bënë malëzi, ju atë dedikuam gjithë ditën në natyre, sepse imagino si jemi unë malë me eventet, se i shovim pak kalamajt, kështu që nuk jemi nga ta që duhet i qojmë kopësht në qerë dhe njërën tjetë. Ju nuk jeni gjyshëri tradicional, absolutisht. Kështu që sigurisht që jena mërë mali, edhe është një loj afekcioni që zdisi ta shpjegoj, po është një loj dashurie tjetër, që se kemi provuar të fëmijet edhe po e provojmë të këta. Se... Thonë pra është mjalti. Po, do më thënë, realisht, aqë ko sa, se dhe ko është me pikatore, po aqë ko sa i dedikojme i atyre, është realisht super kënajsi. Petri, që ke marrë nga mami, nga mama e jote, e mirë njohura Luljeta Bozo, që është do jetë dhe deputete në parlamentin e ri. Al tjetër. Dhe që fa ke marrë nga baba ju t'i ndjerë? Në karakter, flasë, në formimin tënë. E pare njërë të dy prindrit të tanë kanë qenë, duke qenë shumë profesionist në profesionet e tyre, dhe ata programus të kohës që une kam trashikuar shumë edhe nga babi dhe nga Lulja,
për shkakun ka qenë një, domethënë, ca veti që unë I shpreh sot në për evente ose e kam pjesë të karakterit tim janë pikërisht prej tyre. Për shkakun ne kishim normë në familje që duhet mbaronin gjithë punët e shtëpisë të premten, edhe të shtunave duhet të hypeshim nëpër biçikletat katër, unë, motra, babi dhe mami dhe do të thoni me biçikleta deri në pezë, deri në mullet. Do ndalonin, do bënin piknik, do ktheheshim. Pra, ose bërni për shembull një gjit. Pra, udhëtar I botës tani. Po, ne kemi kur e kemi mbledhur Shqipërinë për shembull, qoftë me timën më, qoftë me timat nga filmat, shumë pak njerëz kishin njohuri për vendet, për shembull afeksioni ose pse eventi Miss Shqipërisë ka 23 vjet që ndodh shtektim në përgjithë trashëgiminë kulturore shqiptare. Vjen nga ky, nga kjo lloj ndjesie që është rënjosur që në fëmijëri. Pastaj u forcuam më tepër kur në 98-ën bërë një dokumentar shumë gjatë të trashëgimisë kulturore shqiptare që pash realisht I preka me dorë gjithë monumentet. Kjo dëshirë u forcua edhe sepse në 99-ën unë mora pjesë në një Miss Europa në Taormina të Sicilisë në teatrin grek Taorminës dhe pash se ç'a raporti perfekt kishte figura e një femre në një monument të trashëgimisë kulturore, pa efektet shumë të jashtëzakonshme dritash edhe ekranesh e njërën tjetërën. Pra, vetë monumenti I jepte një aureol fantastike figurës femrës, dhe që aty pas e fillova shtektimin e Miss Shqipërisë kalam kala, që është shumë e vështirë. Po ajo që ngel pasaj në arkiv dhe ajo që publiku përjeton është një emocion krejt tjetër në raport me një event që të bëhet në një sallë të mbyllur. Po, pra ti... Kështu që nga prindrit kjo ka qenë besoj raporti I korrekcisë, raporti programus, raporti ndjesisë të përjetuarit të bërë njësh me natyrën, sepse natyra të falë energji shumë të mira që pasaj ti I akumulon dhe I shfrytëzon për të krijuar më mirë. Dhe gjitha këto janë gjëra që janë rënjosur që në atë kohë. Kjo është besoj ajo që unë kam trashëguar në via trashe, pas e në shumë me detajet pa fund. Po mirë nga mami, çfarë ke marrë një pjesë të karakterit tënd, ose një atribut që e ke nga mami? Mi ngjaj. I ngjan fizikisht? Fizikisht, po, mi ngjaj. Po nga babi? Iq atë pjesën e të drejtuarit gjërave, atë pedantizmin për të qenë shumë strikt në raportin me ata që punon, për qenë shumë korrekt mbi të gjitha, edhe për të qenë shumë I sakt për parës sa të fillosh një gjë. Gjithë puna para përgatitore e vendit duhet vi për para në letër, të qepet e gjitha, pas taj të filloj të ngrijet shkallët e icebergu dhe I sa dalës si për. Ti Petër beson të puna në ekip, apo jo? Gjithë jetën ka punu me në ekip. Gjitha në ekip. Po, gjithë jetën kemi punu në ekip, se kjo puna jonë pa ekip nuk bëhet. Vetëm piktori e bëhet pa ekip. Merit e lajo, ja futa aty, ose skulptori, ajo është puni individual. E vërtet. Regjia dhe televizioni, po së bërë ekipin, edhe po që ekipi qalë, edhe puna jonë dhe dele qalë. Nëse së ndërtonë raport konkret me gjithë pjestarët e grupit, dhe thu, ky jam unë, këto janë gjërat, ja bëm qjarët që në fillim, se kjo gjëja, po unis me të futme, të dele futme dhe në ekran. Kurse po që I drejt për drejt, edhe ja thu gjona troqt, ja bënd të qarta, dhe kush pranon, pranon, kush nuk pranon më mirë, mos filloj pun me ty, se sa nuk bje dakor. Atëre, në këtë rast, kur grupi bëhet njësh, gjithë do realizohet si të shduhet. Atëre, po nëjë pasion tjetër, Petri, qëfar keti? Makinat. Makinat? Në të konë qik për këta? Shpejtësin, motorat. Kur të ka lindur kjo? Gjithë jetën, duke qenë robi që lëviz, I lëvizshëm, kur jërë që nuk të ri ajo me I ven, dhe të imisht do kesh motorat, makinat, bicikletat, gjithë mjetet, avionat, gjdoj gjo. Pra ne I them, duhet t'i kinë honë si Jeff Bezos, si I shalë do mbi rastit, t'i ybi raketet, daljerë. 11 minuta për t'u në gjithë rast që sështë. Po, me asë I gjo, 100 km, 11 minuta, perfekt. Petri, cila do ishte një panoram perfekte e të ardhme sotë? Ku është e vetën e të ardhmen? Për qatë shokëm I kam bërë gjitha. I ke bërë gjitha, I ke zauruar, nuk ka një panoram perfekte. Qa, të bëjmë drejtore, s'bëjmë do të. Po mirë. Nuk bëjmë. Ndo shtë anë break date-it, po gjithë, e bënë. Jo, mundet, se ma kape këta, mundet që të marrë një varkë. Tjetër mjetë lëvizës edhe ky? Po gjithmonë mjetë lëvizës, edhe të shëtisë shumë e varkë. Pse kam qef, edhe date-in e kam shumë qef. Në më thënë, nga që visi nip, nga pjesa e mamit jemi nga vlonjatëne, jemi nga uiftot. Kështu që duke qënë se jam lindur dhe rritur në bregdetin e Vlorës, e kam shumë qefë.
për zemër detin. Pra ne janë dhe si gjusë amfibi që rinë në ujë, kur i kime pushime. Kalamave, ti ja ke mësuar notin? Apo si ja ke mësuar notin? E keni quar, i ke quar jo, kurse notin? Jo, jo, vetë. Me që përmënde që je vet, i lidur me detin? Vetë, vetë. Po hidhi që dy mush në ujë, në regullë, do... I gjejnë. I gjejnë vetën. Vitojnë. Po, si romakët. Petri, unë do doja dhe të pyesja për momente të vështira në jetën tënde, po jo në karrierë, në një moment shumë i vështirë në jetën personale. Ka pasur në një moment vështirë që jeta të ka marrë kthes, të ka marrë tjetër kthes? Moment vështirë është kur kam rënë nga ura me makinë. Ja, këtë nuk e dija, për shkak. Mund të na tregosh pak? Çfarë ka ndodhur? Ku ishit? Po, duke u kthyer nga Stambolli, nga i përfaqësonim Shqipërinë në Miss Globin që bëi atëherë në Turqi. Edhe isha me i fotograf Armando Baban, edhe në zuri rrugë një autobus të Ura Xibrakës, edhe për të mos shpangur për plasjen frontale, devijova makinën që mos i bia autobusit, edhe i kap ato parmakët e urës, shu 1, 2, 3, dhe ngeli makinën e ekuilibër. Unë isha 8 kile, kuj 200 kile, na mori Ana Rama kokë poshtë. Po si shpëtuat, shpëtuat mirë? 2 dek rapi, kaqë. Na mbajtën kështu, ram but. Me gjithë se ram but, pjesa mrapa kokave të makinës u shtyp komplet. Po të kishim pas në i pasajerë, larkë qoftë, zdo ishen këtë dynja. Po, juve pa dëmtime? Asin gjë. Po ka qenë në moment që realisht e mendova shumë afër vdekjen aty, në atë sekundë. Petri, beson në Zotë, beson që... Po, sigurisht po. Sigurisht po. Si dhe mos kur shikon të momentet ka ishtë. Edhe them shpesh, nga që i kam bërë, në më thëmë, indicia ime është që të arritë të bëjë mirë sa më shumë. Edhe ndofta këto pasa janë gjitha to shenjat që ky Zoti nuk ta merë jetën në këto lloj formash. Pra ti je pioneri i des që bën mirë që e mirat kthehet. Po, po. Si thonë, bëjë mirë edhe ndetë se do ta sjellim mbrapa. Kështu që edhe kjo mund tjetë një kështu. Një lojë bestytnije, po themi që... Kendër mund të dalë shumë pension dhe njëherë? Për pëse dalë? Ma bëjnë shumë të... Me kanë thonë një 2-3 tjerë, pëse? Jo, se dua u që të largohes ti nga ekrani. Jo, ma nga pos... Po, a kendo një ide që të marrësh pushimet, të jesh... Pushimet gjata, kështë? Po, pushimet gjata. Nga lodhja. Po, unë s'lodhe. Vërtet e bënë me shumë pasion të punë. Po, unë e bëjt, po unë pasaj bëjt dhe ato i gjithë formën për pushimin e për njërët. Dikur, në kohën e gjaxit, këtyre kryusve si puna ime në filma e njërët, një 3 muaj punë krimtarie, shteti. Edhe i qonde në për kooperativa, në për natyre, një po, që të rinit akumulonin. Ta shqis t'japin se nuk e njofin këtë lojë rejulli, po ne i gjem vetë formën. E kush e gjem vetë dhe është i zgjuar, a rin të mbledhi energjit mira që ti ketë për t'i shfrydzu në projektet e arshme. Kush mbytet e ri, numro gjigjat aty poshti, fut poshti astikut, është halë tjetër pasaj edhe... Do me thënë, Petri, me sa po kuptoj unë, gjigja poshti astikut s'ke. I ke, qa i ke, i jeton jetën. Po, pa tjetër. Jeta aqë është shkurtë shumë. Duhet jetu asë si sekundë mos me falë. Asë një. Po mirë, nuk e ruajtur gjigja fare, largo zotë për një ditë të keqa. Asë një s'mla mu ime më ose i matë, asë unë s'kam vërdilën kalamave. Ti apë zanat, ti apë shkollë, ka që kam për të tyru. Ta qaj rrugën vetë, absolutisht. Da ata për qaj rrugën vetë, janë mrekulli. Mrekulli. Egi është perfekt në punë e vetë, ka qenë kratë e neta, që e ka marë frenat e produksionit dhe për e bënë shumë mirë. Ja ka marrë dorën edhe Frenki. Pa, po, absolut. E shikon vetën aty, do me të ndjenë mirë? Ndjenë, ndjenë, po. Ndjenë. I pëlqenë. A i po bënë master për shkenca politike, po në raportin e produksionit është gje intuitive, është që diqme. Do me thënë, ka një, edhe i ka një sens programus perfekt. Ja, është në gena e punë. Petri, po ti ke pasur një profesion tjetër që e ke pasur të shirë të bësht? Elektricist. Jo, ndoshta këtë e ke marrë si profesion, po një gjë që e kisha ndër të realizohet. Jo, ma punova elektricist mirë mbajtja unë. Tre vjetë, po. Me pinëse me kaçavide. Jo, profesioni që kishe, profesioni që do kishe dashur. Ndoshta ishe i vogël dhe kishe qef të bëshe. Qa kishe qef të bëshe, kur ishe i vogël? Unë s'kisha qef të bëshe, vetëm bicikleta, motora, shumë. Edhe hypë në për mane, hurma, fiqë. Ja, ja, s'kisha në si gjë. Do me thënë ke qënë elektricist, në profesion. Tre muaj. Më futi todi në punë se nuk mund të japë këti horit një zanat, se atër aj kishe mentaliteti. Jepi një zanat që t'haj bukë. Ta tjetër. Dhe ku t'a qëjmë politeknikum? Qa dege elektrike? Më futa në elektrike.
Dhe ti pastaj e gjetë mënyrën për të përkitur në media. Për të ardhur te deri te regjia? Po. Ja, ka qenë një çikë vështirë si rrugë. Po, pra. Se... po e gjetë prap. Po e di pse e gjeta, nga Afrika, si kisha frikë ushtrin. Edhe më erdhi një tre letra me vizat kuqe do ikësh ushtar, do ikësh ushtar. Thashë unë, o zotin, më dhunë të vishe me kapele, me kominoshe, e duroj urdhra oficerash, e vështirë shumë. Edhe filloj, futa punës për sa ishte hapur regjia atë vit, studiova fort një 4 muaj, bëra prova si çdohet një tjetër, u bë konkursi, i macka një presi nuk e ka, gritu. Nuk ka luajtur, jo, zero. Vetëm kur fitova, pasaj tha, e ke marrë me zotësin të atë, vazhdo. Bukur fare. Po, beson në talente në kur marova në institut, më fati i dytë ishte që Ylli Pepo na jepte leksionet e regjis televizive, unë i kisha shumë për zemër se televizioni më duke një zhanër shumë më i kollajt edhe më i shpejt për të nxjerr veten se sa filmi që donte 3 muaj edhe kishte procedura shumë më afatgjata njërën tjetën, përveç fakti që nuk doja asnjëherë që të më përgojonin duke shkuar te një institucion që kishte drejtuar i madh për 25-6 vjet, kështu që thash më mirë mos të më thonë erdhi ja ky i biri aty, po bëj emrin këtu te kjo. Mirë, edhe kjo me, ngrihina këtu, që e dua shumë për hir të së vërtetës dhe nuk e kam tradhuar asnjëherë. Se ka shumë njerëz që kanë filluar këtu dhe pastaj bëjnë gam në për ekranet e tjera. Ti lëviz po kthehesh jo, prapë këtu. Jo, këtu është baza. Dion me projekte. Kjo është pia madhe. Kjo është pia madhe. Absolutisht po. Edhe i emri njohës. Po patjetër. Deri në fund. Patjetër, gjithë kolegëve që kanë punuar, edhe që çunat që vazhdojnë të punojnë me mua, kështu që është absolutisht po. Petri, çka këshilli do t'i jepi një të riu që ka dëshira të ndjek rrugën e medias, ham ndoshta edhe të regjizurës? E parë herë mos dëgjoj poshtë përpjet. Sepse po filloj dëgjoj poshtë përpjet është shumë e vështirë, pra duhet bëhet si puna ti kalit, tak, veshore çu. Të dëgjoj dhe të shofi eksperiencat më të mira, se tash është shumë e thjeshtë, tash ti s'ke nevojë fare të hapësh literaturë e libra, ti futesh me i celular dhe gjen kush është kameramani më i mirë në BBC, kush është fotografi më i mirë në Teraj, etj, etj, dhe fillon u lumtoni çik praktikat e teatrit e teatrit e teatrit për të arritur për të përfaqësuar për të përfaqësuar për veten e vet. Siç kemi parë ne se në fund pse ne filluam të kopjojmë pak televizionin italian, se ishte një dritare shumë e mirë që na orientonte. Edhe në momentin që je intuitiv dhe i shef me vëmendje ca gjëra, ne nuk kemi lindur, nuk kemi shpiksa. Ne jemi kopjac në një farë mënyrë. Po kopjo, bukur dhe krijo mbi atë lloj kopje. Profilin tënd pastaj. Por çështja është që duhet të shohësh, se nëse mbyllesh dhe nuk shef asgjë, kjo pastaj është edhe asnjëherë hunda për pjesë, në momentin që ti thua unë kam bërë të gjitha dhe s'kam nevojë për asgjë, aty ke humbur pastaj çdo gjë. Kështu që çuna dhe gocat që vinë në televizion, po, duhet të jenë shumë të përulur, duhet të jenë shumë të përgjegjshëm ndaj emrit që vën për të prodhuar një gjë në ekran, sepse ekrani është i shenjtë. Unë shoh shpesh lëgëtyra pa fund në për televizionet që s'kan... ato në momenti që s'kan respekt... Shpeshimet përkoshme. Një gjonë, në momenti që ata s'kan respekt për ekranin, do thot që nuk respektojnë as veten e tyre. Dhe me siguri, nga pikpamje morale, në veten e tyre do t'jenë cop-cop. Dhe kjo pasaj reflektohet edhe në ekran. Se në momenti që ti e imoral që edhe i përgjishëm për vete, atë që ke për vete do t'a reflektosh pasaj të puna jote që është ekrani. Petri, do më tregosh pak sa mendon ti që është përqindje talenti dhe sa është përqindje pun që t'ecësh në jetë? Sa përqindje du t'kesh talent dhe sa pun? Një gjënë, talenti është, sigurisht që është, po pa i 80% që pun të mirë, vështirë, po, vështirë se mund dalje 20% që talentit. Në flasë për profesionin tonë, po flasë për talentin e një piktori ose një pyqe dhe ato duan punë, po, kur është talent që ditë e hedhë bojën edhe i ngjitë më dha, kupton ose. Po, në të zanati, jo, duhet shumë punë. Duhet shumë punë, edhe përgjegjësi e lartë. Po. Mirë, Petri, të falenderoj që ishe me ne i dashur, për bisedën tënde shumë të sinqertë, si gjithmonë, shumë i vërtet. Ne do ta mbyllim këtu. Një gusht sa më të bukur, paçi të gjithë, dhe ju falenderit që na ndoqët. Mirupafshim.